këtë jetë mundimin e pash, çlirinin kërkoj të gjej, shpresën kërkoj motiv, unë të kem. Në këtë ditë errësirën, jo nuk e dua, dritën kërkoj të vi në mua. Veç tek ti, Zoti Jezus Perëndi, tek ti, Zoti Jezus Perëndi. Ti Zot mjafton, nuk endem tani, ti Zot mjafton, sot e më përjeti, ti Zot mjafton, çlirimi nuk kam, ti Zot mjafton, ti më qëndron pran, ti Zot, ti e mbret. Ti Zot mjafton, çlirimi nuk kam. Ti Zot mjafton, ti më qëndron pran. Ti Zot mjafton, ti Zot mjafton. Yes, Dilore. Yes, Jen Sila. Emanuel, Zoti është me ne, mirë më ngjes, Ana, e bekuar. Mariola e bekuar, mi më njës. O bekimi vlorës. Emanuel,
Ndoshta me ne Emanuel, Emanuel. Mirë më ngjes drita, mirë më ngjes e bekuar. Yes, Mima. Zoti e bekoft motër gentën që është inkurajim për Mariolën. Amen. Më ngjes Valbona dhe Kim e dashu. Martin. Perëndia është me ne, emrin e ka, Emanuel. Zoti është me ne. O Ati dashur, ne të falenderojmë, o Zot, që Ti je me ne. Ne të falenderojmë, o Perëndie dashur, që Ti e shtrin dorën tënde fuqishëm në trupin tonë, o Zot. Ti na mbron, o Perëndi. Falenderit që Ti na zgjove sot. Se Ti na do, Zot, Ti na do, Perëndi e shenjt. Ne të falenderojmë pa fund, o Zot, për natën që fje të mirë, o Zot, për këto ditë, o Zot, të 2021-shit që kalojnë ditë mbas dite, Zot. Ne të falenderojmë që jemi mirë, o Zot. Ne të falenderojmë, o Perëndi, që do triumfojmë fuqishëm, o Perëndi, në Ty, në 2021-shin. Ne do triumfojmë, o Zot, në fjallën tënde. Ne do triumfojmë, o Zot, në gjithë shka me Tyja, Perëndi, në shëndetin tonë, në financa tona, Zot. Ne do triumfojmë vetëm me Ty, o Zot. Ne do bëjmë gjithë shka në Krishtin që na forcon,
Ne të falenderojmë, o Zot, që ti je ati jon, që ti na zgjodhe që në barkun e nënës, që kur na ende perëndi, ti na vure gishtin dhe na zgjodhe, na ende si pas dëshirës tënde, Zot. Falemderit, falemderit o At, mirë mëngjes Nadire, mirë mëngjes. Ti na ende o Perëndi e shenjtë, si që ti deshe, si pas shëmbëlltyrës tënde, o Zot, ne të falenderojmë o At, sepse ti je Zot i gjallë. Ti erdhe si një foshnje, u rrite dhe u kryqëzove, dhe i more të gjitha mëkatet tona At, i more sëmundjet tona, ti more shërimin tonë, o Zot, dhe ne sot jemi të lirë, jemi të lirë në emrin tënd, o Perëndi e shenjtë. Jemi të lirë dhe ne di gjithçka që kërkojmë në emrin tënd, ti na jep. Falemderit, Zot, falemderit, Perëndi e shenjtë, për bekimet e tua. Unë vijo atë për para teje dhe ta dorëzoj ty o Perëndi këtë kohë dhe ti o Zot më sill frymën e shenjtë dhe më sill fjalët e duhura Perëndi e shenjtë që ti do në gojën time që unë të ndaj për ty sot për lavdin e emrit tënd të atë. Në emrin e Krishtit Jezus unë jam lutur dhe them amen, amen, haleluja, haleluja, mirë mëngjes të bekuar. Si ju kam, si fjetët sonde, a keni parë në jandër të bukur, Zoti ju bekoft, ato të këqijat i kryqëzojmë në emrin e Krishtit dhe i hedhim mbas natës, ato të mirat, i lutemi Zotit, i analizojmë edhe themi të na bekoj, Zoti ju bekoft gjithse cilin, në këtë ditë të re sot dhe ne vazhdojmë të ndajmë fjalën e Perëndisë së gjallë që Zoti ynë ka përgatitur sot. Haleluja, Jezus Krisht. Si fillim, ne lexojmë psalmin 5, me që është data 5 dhe vazhdojmë të ndajmë fjalën e Zotit. Psalmi numër 5. Vëru veshin fjalëve të mia, o Zot, dëgjo me vëmendje ankthin tim, dëgjo zërin e britmës sime, o mbreti im dhe Perëndia im, sepse ty të drejtoj lutjen time. O Zot, ti në mëngjes dëgjon zërin tim. Amen. Dëgjoj zërin e gjithë secilit në këtë mëngjes o Perëndi. Në mëngjes do ta lartoj drejt teje lutjen time dhe do të pres. Mirë mëngjes Irma e bekuar. Mirë mëngjes Tonin. Sepse ti nuk je një Perëndi që kënaqet në pabesin, te ti nuk mund të zërë vend e keqa. Ata që lëvdojnë vetë veten, nuk do të mund të qëndrojnë për para syve të tu. Ti i urrën të gjithë ata që kryejnë pa drejtësi. Ti do të zhdukësh gjithë ata që thonë gënjeshtra. Zoti urren njerëzit gjakatar dhe mashtrues, por unë për shkak të mirësisë sate të madhe do të hy në shtëpinë tënde dhe do të adhuroj me frikë të madhe duke u drejtuar në tempullin tënd të shenjtë. O Zot, më udhëhiq për drejtsin tënde, për shkak të armiqve të mi. Bëje të drejt para meje rrugën tënde, sepse në gojën e tyre
nuk ka asnjë drejtësi. Zemra e tyre nuk më mendon gjë tjetër veç shkatërimit. Gryka e tyre është një varr i hapur. Me gjuhën e tyre bëjnë lajka. Dënoj ata, o Perëndi, mos u realizofshin synimet e tyre. Përsëri për të këqijat e shumta që kanë kryer, sepse kanë ngulitur krye kundër teje. Kanë ngritur krye kundër teje. Por le të gëzohen tër ata që kanë streh te ti. Le të nxjerrin klithma gëzimi për jetë, sepse ti i mbron. Le të ngazëllohen ata që duan emrin tënd, sepse ti, o Zot, do të bekosh të drejtin, do të rrethosh me hirin tënd, si me mburoj. Amen, aleluja, sa e gjallë fjala e Perëndis, aleluja, Jezus Krisht. Ti je i gjallë, Perëndi, ti je i gjallë, Jezus. Ne të falenderojmë, falemderit për fjallën, falemderit për hirin të antë, Zot. Falemderit, o Zot, që ti të pabesin do të adënosh. Çdo kush që ngrihet kundër të drejtit do të thyhet. Sepse ne kemi një Zot të gjallë që ai na mbron. A i dërgon engjët e ti për para nesh, mbrapa nesh, dhe jemi në duar të sigurta në atin ton. Jemi të sigurt në Zotin ton. A i është i gjallë. Haleluja, Perëndi e dashur. Jezus i është i gjallë, haleluja. Shkojmë te ligji për të rirë, 6. Shikojmë që na thot fjala e Zotit. Nga vargu 5 deri në 7. Ti do ta duash pra Zotin Perëndin tënd me gjithë zemër, me gjithë shpirt dhe me tërë forcën tënde. Thot fjala e Zotit që ne duhet ta duam me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë forcën tonë. Dhe këto fjalë që sot po të urdhëroj, do të mbeten në zemrën tënde. Haleluja, mirë mëngjes i lirë basha. Do të jo angulitësh bive të tu, do të flasësh për to, kur ti, kur ri ullur në shtëpin tënde, kur ecën rrugës, kur keren në shtrat dhe kur qohesh. Haleluja, haleluja. Haleluja, fjallën e Perëndis, ne duhet ta përsërisim, duhet ta flasim, duhet ja tregojmë fëmijëve, të afërmeve, miqve, komshive, gjithmonë nëse duan, sepse Zoti thotë, mos ju hidh margaritar derrave, le të lutemi më përpara, që ne të shpërndajmë fjallën e Perëndis. Leti lutemi Zotit që ai të pregatis zemrat e atyre ku ne mund të drejtohemi. Mirë mëngjes, Violeta. Pra Zotit thot, ti do të duash fjalla, do të duash Zotin tënd me gjithë zemrë, me gjithë shpirt, me gjithë forcën tënde.
Nëse ne nuk ja dorëzojmë Zotit zemrën tonë 100%, motra dhe vlezër të jeni të bindur, mirë më ngjes Enkeleda e bekuar, mirë më ngjes motër shpresa, mirë më ngjes e bekuar. Nëse ne nuk ja dorëzojmë dhe nuk lejojmë vullnetin e Zotit në ne, nuk marim asgjë, nuk i lejojmë ne. Jo se nuk i marim, se nuk duam, nuk i lejojm nëse ne nuk lejojm 100% vullnetin e Zotit. Lutemi, ja parashtrojm Perëndis. Gjithçka më parë, thot fjala e Zotit, pranonim mbretërinë e ti, të pranojm vullnetin e ti më përpara. O Zot, unë t'i sjell këtë kërkes lutjes që kam bërë, filon edhe ja tregon Zotit, por le të bëhet vullneti ytë, Zot, le këto që unë kam dëshirë, le të bëhen si pas planit dhe vullnetit tënë. Nëse Zoti i ka në plan, do t'i japë, se për bitë e veti ka. Për bitë e veti ka. Gjithë shka, mirë më ngjes sa i mirë, mirë më ngjes i bekuar. Zoti për bitë e ti i ka, gjithmonë duhet më parë të pranojmë mbretërinë e Perëndisë së gjallë, të themi eja fry me shenjtë dhe merë ti kontrol jetën time, zemrën time, mendjen time, merë ti o Zot kontrol gjithçka, si pas vullnetit tënd, si pas planit tënd, Perëndi e shenjt, gjithmonë si pas planit të Zotit. Nëse Zoti ka në planet e ti bekimet, tryeza është e mbushur për bitë e vetë, tryeza është plot, le të ngrem duart lartë dhe të marim nga ati ynë, tryeza është e mbushur, motra dhe vëlezër. Shkojmë te psalmi 51 nga vargu 1 deri në 13, lexojmë çfar fjala e Zotit na thot. Ki mëshirë për mua, o Perëndi, si pas mirësi sate, për dhemshurinë e madhe që ke, fshi të ligat që kam bërë. Më pastro të rësisht nga paudhësia ime, dhe më pastro nga mëkati im. Haleluja, amen, o Perëndi e shenjt. Derthuin e gjall, mirë mëngjes Ermielda, mirë mëngjes e bekuar, mirë mëngjes Laureta. Sepse i pranoj të ligat që kam bërë dhe mëkati im më ri gjithnjë për para, kam mëkatuar kundër teje, vetëm kundër teje, dhe kam bërë atë që është e keqe për sytë e tu, me qëllim që ti të njihesh i drejti kur flet dhe i ndershëm kur gjukon. Ja unë jam mbrojtur në paudhësi dhe nëna ime më ka lindur në mëkat. Por ty të pëlqen e vërteta që qëndron në thelb dhe më mëson diturin në sekretin e zemrës. Haleluja, më pastro me hisop dhe do të jemi pastër. Do të jemi pastruar. Më laj dhe do të jem më i bardh se bora, thot fjala e Zotit. O Zot, falemderit që ti na pastron me ujin tënd të gjallë. Bëj që të ndjej gëzim dhe nga zëllim, bëj që kockat që ke thyer të kremtojnë edhe ato. Haleluja! O Zot, falemderit, bëj që dhe kockat tona të adhurojnë
Të duan, Perëndi, sepse ti i ke krijuar, edhe kockat e thyra. Bëj që të ndjej gëzim dhe nga zëllim, bëj që kockat që ke thyrë të kremtojnë edhe ato. Haleluja, Jezus, haleluja, sa i mirë që je, o Perëndi, gjithë dashurije, edhe kockat e thyra të kremtoj në momentin që ti thyen i diçka, edhe kjo lutje i thua Zotit, bejo Zot që dhe kocka i me dora apo këmba çfarë kam thyer të të kremtoj ty dhe ti ta ngjisësh në moment që ajo të shërohet dhe të shkoj në vendin e dur si që ishte në fillim. Zoti është i gjallë, Zoti është i gjallë, e bekuar, El Suida Perdeda Mirman Gjeso e bekuar, Zotit të bekoft fuqishëm, gjaku i Krishtit qoft mburoja jote, ku do që shkel për shpalljen e fjalës e gjallë të Perëndis tonë, Zotit të bekoft, Mirman Gjes Klodiana Zoga, Mirman Gjeso e bekuar, bekime, bekime motër. Fshi fytyrën tënde nga mëkatet e mia dhe fshi të tëra pa udhësit e mia. O Perëndi, krijo tek unë një zemër të pastër dhe për të rritë tek unë një frymë të patundur, thot fjala. Mirëmëngjes, Merita, mirëmëngjes e bekuar. Mos më largo nga prania jote dhe mos më hiq fytyrën tënde të shenjtë për krahëm me frym dashamirës, thot fjala e Zotit. Atëherë do të mësoj rrugët e tua, shkelsve dhe mëkatarët do të kthehen drejt teje. Amen, haleluja. Haleluja, mos e largo pranin tënde, o Zot, nga asnjeri, nga ne, që thrasim emrin tënd. Mos e largo, o Perëndi e dashur, sepse ti je ati gjallë dhe veprues. Ne të adhurojmë, o Zot, ne të duam, o Perëndi e shenjë, se ti na deshe i pari, ti na deshe i pari, o Zot Perëndi, o Jezus. O Jezus, sa emri bukur, sa emri madh, o Jezus Krisht, të shkruhet më të madhe në zemra tona, sepse ai jeton, ai është i gjallë. Ai është i gjallë. Ai është mbret, ai është Zot. Jezus Krishti është Zot, sepse erdhi si një foshnjë dhe mori mëkate tona, mori së mundje tona. Haleluja, a ti qoft lavdia në përjetësi, në shekuj të shekujve, sepse a i është Zoti, a i është mbreti. Shkojmë te Ezekieli 36. Reshti 24, haleluja. Falemderit Zot për fjallën e gjallë, falemderit atë. Falemderit për frymën e shenjtë që ti na mbush dhe na drejton në fjalën tënde. Haleluja, haleluja. Do t'ju marr nga kombet, do t'ju grumbulloj nga tër vendet dhe do t'ju çoj përsëri në vendin tuaj. Amen. Amen. Do t'ju marr nga kombet, do t'ju grumbulloj nga tër vendet dhe do t'ju çoj për sëri në vendin tuaj. Haleluja, falemderit Zot, që ti na ke marë
nga vendi jonë, na ke shpërndar në përbot, dhe thua do na qosh prap në vendin tonë. Ne e pranojmë, Zot, vullnetin tënd, planin tënd, atje ku ti do Perëndi. Ne jemi gati të të shërbejmë ty. Ku ti do dhe unë lutem për 2021-in plani dhe vullneti Zotit le të bëhet në mua në familjen time. E kam në plan të parë të them gjithmonë për çdo lutje që bëj plani dhe vullneti Zotit le të bëhet. E mirë pres atë që Zoti do dhe ka për mua. Haleluja, a ti qoftë lavdia në shekuj të shekujve. Sepse ne pa vullnetin, pa planin e Zotit, çfarë do të duam? Ato që ai do, do bëhe, ne nuk i dalim për para fuqis dhe të plot fuqishmit. Vetëm ai është. Gjithçka ka për bite vet letë realizohen. Neve kemi detyra tona edhe planet tona gjithmonë t'ja parashtrojmë Zotit kërkesat që ne duam, se Zoti për bite ti i ka gjithmonë si pas vullnetit, si pas mirësis tënde, themi janë gjitha të lutje, psalmet të tëra lutje janë, si pas mirësis tate, o Zot, që ti ke për mua, më beko, më beko. Zoti është i gjallë, haleluja. Do të lëshoj pastaj ujë të pastër mbi ju, dhe do të jeni të pastër. Do t'ju pastroj nga të gjitha ndyrësira tuaja dhe nga të gjithë idhuj tuaj. Lavdia i qoftë Perëndis. Lavdia i qoftë Jezusit, ati ton, birit që a i dha birin e vetëm lindur, që ne të jemi të lirë, ne të jemi të pastruar, në gjakun e Krishtit, ne themi, Zot, pastroje shpinë time me gjakun tënë, pastroje trupin tim me gjakun tënë, Zot, shëroje trupin tim me gjakun tënë, sepse gjaku i Krishtit është i shenjtë, ishte qengji pa mëkat, u lind, u rrit, ai nuk mëkatoi, djalli e tundoi në të gjitha mënyrat, në të gjitha mënyrat, por ai nuk u tundua, sepse i kthente përgjigje gjithmonë me fjalën e Zotit, se Zoti kshu ka thënë, Zoti kshu ka thënë, dhe nuk u tundua asnjëherë. Mirë mëngjes, motra ime e bekuar, manushaqe, Zoti të bekoft, motër, Zoti derth hirë me shumicë, mbi trupin tëndë, mbi djalin tëndë, mbi familjen tënde, motër, bekime për 2021-in, Zoti të bekoft fuqishëm, Zoti të mbajt fort në dorën e ti, në krahët e ti. Mirë mëngjes, Ermira, mirë mëngjes, motër, e bekuar. Le të mbahemi fort tek Zoti jon. Le të mbahemi fort sepse gjaku i Krishtit është i shenjtë. Le të shenjtërohemi në fjalën e Zotit. Le të qëndrojmë fort të lexojmë çdo ditë një fjalë nga fjala e gjallë e Perëndis. Le të inkurajojmë motrat. Haleluja, haleluja, Perëndie dashur. Sa bekim dëshmia që dha motër Juliana në Instagram dje për nënën e vetë që leva me vaj, u luta dhe u shërua veshi dëgjon. Para shumë muajsh, kur ajo më ka telefonuar, më ka bërë mike kërkonte në Instagram, se në Instagram e kam, a shuk ishte një problemin e vetë edhe më ka telefonuar, e ka marë pasaj dhe me kamerë, dhe jam lutur live direkt për atë,
që atëhere unë e kam mike, është motër, ka hyrë në besim, gjeja parë që i kam thënë, motër, lutem tani direkt për problemin tënë që ti ke. Por, a ke një Bibël në shtëpi? Po, më tha e kam, merë dhe lexo. Dhe vazhdo me Biblën. Zoti ma tha një ditë, të kujtoj, tha, kur më ke thënë për herë të parë, tha, a ke Bibël në shtëpi? Vajti kërkoj, e kam, tha, thash lexo. Mbau fort tek ajo, lexo dhe vazhdo lutu. Zoti do bëj mbrekulli, Zoti do të mbaj fort në dorën e ti. Të mos e lëm Biblën të zëri plur, po le të hapim flet për flet të lexojmë, dhe të ecim si pas fjalës që Zoti thot aty. Haleluja, haleluja, Perëndi e dashur, ti e i gjallë, Zot, ti e i gjallë, Perëndi. Do t'ju jap një zemër të re dhe do të shtije brënda jush një shpirt të ri, thot Zoti. Do të heq nga mishi juaj zemrën prej guri dhe do t'ju jap zemër prej mishi. Zoti është i gjallë. Do na heqi zemrën, ai na e ka hequr që në momentin që ne e kemi pranuar. Po dhe nëse do kush është akoma si i ngurtëzuar me Zotin, gjithçka është e mundur. Ti përulemi fjalës së Zotit, të përulemi, të pendohemi në fjalën e gjallë të Perëndis, sepse fjala e Zotit të flet vetë nëse ne lexojmë me vëmendje në çdo fjalë. Zoti do na jap. Po, motrën Keleda, 46:34. Tani. Isaia 46, vargu 3, 4, thot motra Enkeleda. Dëgjomëni o shtëpi e Jakobit dhe tër mbetja e shtëpi së Izraelit që ju kam për kraur, që kur keni lindur, që jeni mbajtur nga unë qysh në bark të nanës, deri në pleqërin tuaj, unë do të mbetem po a i, unë do t'ju mbaj, deri sa të thinjeni, unë ju kam berë dhe unë do t'ju përkra, po, do t'ju mbaj dhe do t'ju shpëtoj. Haleluja, haleluja. Haleluja, Perëndi e dashur, faleminderit që ti na ke bërë, ti na ke krijuar si pas shëmbëltyrës, si që ti deshe, Zot, dhe të jemi të bindur që ai na ka në krahët e ti, deri në pleqërin, deri në ditët e fundit, sa do ne të mendojmë që kemi dallë këtë mëdhaja për para, kemi kodra, kemi male, por me Zotin ton, ne mund të bëjmë gjithçka me anë të Krishtit që na forcon. Ne jemi të fortë. Ne do kalojmë çdo situatë. Sepse Zoti na ngushëllon zemrat, na jep gëzimin, na jep paqen, na jep dashurinë aq të madhe që vetëm Ati ynë na jep. Vetëm Ai di ta jap. Nuk e gjejmë në botë as gjikundi, as tek ta formitan, se vetëm një fjalë të thon, një diçka të thon, nuk e gjejmë. Paqen që na jep Zoti as gjikundi nuk e gjejmë.
për kundra zi bota ta merë pacin. Djalli vjen me një mënyrë si e si të vjedhi dhe të shkatëroj. Por ne në emrin e Krishtit Jezus e kemi vën po shkëmve, ja kemi lidhur kokën dhe bishtin dhe ne e kemi stol të këmve tona. Është stol i kryqit të atit ton, sepse ai u kryqëzua për ne. Ai u kryqëzua për ne. Ai i mori në kryq të gjitha sëmundjet tona. Ai mori në kryq të gjitha lëngata tona. Ai mori në kryq të gjitha papastërtit që ne kemi. Çdo stres që shfaqet t'ja dorëzojmë në kryq atit, birit, dhe ai ndërmjetëson te ati jon dhe ne marim çlirim. Çdo smundje le t'ja dorëzojmë birit, Zotit, Jezus Krisht, në kryq dhe ai ja dorëzon dhe ai dërgon, ndërmjetëson për ne tek ati, tek i plot fuqishmi dhe ne marim shërimin. Ti lutemi Zotit që të largoj mos besimin që kemi brenda, çdo gjë që ta bëjmë, besoni, besoni. Mirë më ngjesh e bekuara, bona, si të kam, Zotit të bekoft fuqishëm, Zotit të do të ka në kratë e ti. Le të besojmë, çdo gjë ta marrim me besim, në momentin që ti e bën lutjen dhe besimin e ke 100%, do ta marrësh motër dhe vlla, do shërohesh, unë që flas, i kam nga përvojat e mia për çdo dhimbje trupi, e kam thënë gjithmonë, jam lutur Zotit, dhe besimi im ka qenë 100%, është shëruar, ka iku. Jemi në botë, lodhemi, një pozicion, një diçka dhimje mezi, të dhëm shpatullat, të dhëm e zëkeq qafën, të gjitha i kemi. Nëse ti e vendos dorën tënde, edhe lutesh me besim, edhe vetë. Zoti thotë, ku dy a tre, më lidhe në emrin tim, unë jam aty, prezenca e ti është gjithmonë. Haleluja, haleluja, Perëndie dashur, atum vi për para teja o Zotë, dhe të lutem për bonën o Zot, bekoje këtë ditë të bonës, beko duart e bonës o Zot, beko Perëndi mendjen e bonës, zemrën e bonës Perëndi, beko vendin e punës o Zot, ne e laj me gjakun tënd o Zot, karrigen ku do ulet bona o Zot, e bekojmë atë vend, e bekojmë fuqishëm o Zot. Ne të falenderojmë Zot për këtë motër të bekuar që beson në ty o Zot. Faleminderit o Atë, bekoje çdo mendje që ka bona o Zot, bekoje ti o Perëndi, bekoje mendjen e bonës, zemrën e bonës o Zot, dhe ne lutemi Perëndi që bekimi yt do të zgjas në përjetësi, në mendjen e bonës, në trupin e bonës. E bekuar qoftë ajo punë ku bona punon o Zot, dhe të jetë sa me e gjatë Perëndi, deri sa bona të dali në pension. Ne të falenderojmë o Zot, falenderit që ti e ke bekuar me punë. Në emrin e Krishtit Jezus, amen, haleluja, haleluja, atë. Haleluja, Zot, ti je mbret, ti je Zot, ty të përket lavdia. Haleluja, haleluja, haleluja. Zoti është i gjallë, Zoti është i gjallë. Shkojmë dhe lexojmë, me që motër Alketa lexoj dijet e Danieli 1 që ka filluar agjërimi,
Por unë personalisht nuk e mbaj dot, sepse me zonjën që jam, ato që do gatuaj, do ha mish, bëj, dhe nuk e mbaj dot. Jam në punë, Zotit të më falë, nuk jam në shpinë time. Lexoj Danielin 1, sot lexojmë Danielin 2, çfarë na thot Danieli. Në vitin e dytë të mbretërimit të Nebukadestarit, a i pa disa andra. Fryma e ti u turbulua dhe i iku gjumi. Atëherë mbreti dha urdhër të thërrisnin magjistarët, astrologët, shtriganët dhe kaldeasit, që t'i tregonin mbretit andrat e ti. Mbreti u tha atyre, pash një andër dhe fryma ime është turbulluar. Deri sa t'ja dal të shpjegoj andrën time. Atëherë, kaldeasit ju përgjigjen mbretit në gjuhën aramaike, o mbret, jetofsh për jetë. Trego andrën tënde, shërbëtorve të tu dhe ne do ta interpretojmë. Mbreti u përgjigj dhe u tha kaldeasve, vendimin tim e kam marrë, po të mos ma bëni të njohur për mbajtjen e andrës sime dhe interpretimin e saj, do të priteni copa copa, dhe shtëpit tuaja do të katandisen në plerishte. Por në rast se do të më tregoni andrën dhe interpretimin e saj, do të merrni nga unë dhurata, shpërblime dhe nderime të mëdha. Më tregoni pra andrën dhe interpretimin e saj. Ata u përgjigjen për së dyti dhe thanë, le të tregoj mbreti andrën shërbëtorve të vetë dhe ne do t'i japim interpretim. Atëherë mbreti u përgjigj dhe tha, e kuptoj fare mirë që ju doni të fitoni kohë, sepse e shini që vendimi im është marrë. Po të mos ma bëni të njohur andrën, ka vetëm një vendim për ju. Jeni marrë vesh midis jush, për të thënë para meje fjalë të reme dhe të çoroditura, me shpresë që korat të ndryshojnë. Prandaj ma tregoni andrën dhe unë do të di se nëse jeni në gjendje të më jepni edhe interpretimin. Kaldeasit u përgjigjen para mbretit dhe thanë, nuk ka njeri mbi tokë që mund të di atë që mbreti kërkon. Mirë më ngjes tana e bekuar. Në fakt asnjë mbret sundimtar ose vran nuk i ka kërkuar një gjë të tillë ndonjë magjistari, astrologu ose kaldeasi. Gjëja që pyet i mbreti është tepër e vështirë dhe nuk ka njeri që mund t'ja bëjë të ditur mbretit përveç perëndive, banesa e të cilve nuk është ndër të gjallët. Me këtë mbreti u zëmrua, i hipi nati dhe urdhëroi që të shfaroseshin tër të diturit e Babilonis. Kështu u shpall dekreti në bazë të cilit duhet të vriteshin të diturit, dhe kërkonin Danielin dhe shokët e ti për t'i vrarë edhe ata. Atëherë, Danieli ju drejtua me fjalë të urta dhe të matura Ariokut,
komandant i rojeve të mbretit, i cili kishte dalë për të vrarë të diturit e Babilonisë. Mori fjalën dhe i tha Ariokut, komandantit të mbretit, pse vau një dekret kaq i ashpër nga ana e mbretit? Atëherë Arioku e vuri në dieni Danielin. Kështu, Danieli hyri të mbreti dhe i kërkoj t'i jepte kohë për t'i bërë të njohur mbretit interpretimin e ëndrës. Atëherë Danieli shkoi në shtëpinë e vet dhe u bëri të ditur këtë gjë shokëve të tij. Hanania, Mishael dhe Azaria, me qëllim që t'i kërkonin mëshirë Perëndis të qellit lidhur me këtë sekret, me qëllim që Danieli dhe shokët e tij të mos vriteshin bashkë me kusurin e njerëzve të ditur të Babilonisë. Atëherë sekreti ju zbulua Danielit. Në një vegim nate, kështu Danieli bekoi Perëndin e qellit. Danieli filloi të thotë: qoft i bekuar emri Perëndis për jetë, sepse ati i përkasin dituria dhe forca. Amen. A i ndryshon korat dhe stinët, i ul mbretrit dhe i larton, u jep dituri të urtve dhe dije, atyre që kanë mend. A i tregon gjërat e thella dhe të fsheta, një atë që është në terë dhe drita që ndron me të. Amen. O Perëndi i etërve të mi, të falenderoj dhe të lëvdoj, sepse më ke dhënë dituri dhe forcë dhe më ke bërë të njoh atë që kemi kërkuar, duke na bërë të njohim gjën e kërkuar nga mbreti. Haleluja. Prandaj Danieli shkoi te Arioku, të cilit mbreti i kishte besuar detyrën të vriste njerëzit e ditur të Babilonisë. Shkoi dhe i tha kështu: mos i vrit njerëzit e ditur të Babilonisë, më qo për para. Atëherë Arioku e qoi me nxitim Danielin për para mbretit dhe i foli kështu: gjeta midis ju denjve robër një njeri që do t'i njo mbretit interpretimin. Mbreti filloi t'i thot Danielit, që quhej Belshatsar, a je i Zoti të më bësh të njohur ëndrën që pash dhe interpretimin e saj? Danieli u përgjigj në praninë të mbretit dhe tha: sekreti për të cilin mbreti kërkoi interpretimin tim nuk mund t'i shpjegohet mbretit, as nga njerëzit e urt, as nga astrologët, as nga magjistarët, as nga shortarët, por nga një Perëndi në qiell që zbulon sekretet, dhe ai ka bërë të njohur mbretit Nebukadestarit atë që do të ndodh ditët e fundit. Kjo ka qenë ëndra jote dhe vegimet e mendjes sate në shtratin tënd. Haleluja. O mbret, mendimet që kanë ardhur në shtratin tënd kanë të bëjnë me atë që ka për të ndodhur tani e tutje. Dhe ai që zbulon sekretet që ka bërë të njohur, atë që ka për të ndodhur. Sa për mua, ky sekret mu zbulua, jo sepse kam më tepër dituri nga tërë të gjallët e tjerë, por me qëllim që interpretimi im ti njoftohet mbretit dhe ti të njihesh me mendimet e zemrës sate. Ti ishe duke shikuar o mbret dhe ja një figure madhe. Kjo figure e stërmadhe me një shkëlqim të jashtëzakonshëm,
ngrijej para teje me një pamje të të mershme. Koka e kësaj figure ishte prej ari, të kulluar, gjoksi i saj dhe kratë e saj ishin prej argjendi, barku i saj dhe kofshët e saj prej bronci, këmbët e saj prej hekuri, këmbët e saj pjesërisht prej hekuri dhe pjesërisht argjile. Ndërsa po shikoje një gur u shkëput, por jo nga dora e njeriut, dhe goditi figurën në këmbët e saj prej hekuri dhe argjile dhe i coptoi. Atër hekuri, argjila, bronci, argjendi dhe ari u coptuan bashk dhe u bën si kope byku në lëm gjatë verës. Era i mori me vete dhe nuk u gjetë më as një gjurë me tyre. Por guri që kishte goditur figurën u bë një mal i madh që mbushi tër tokën. Kjo është ëndra. Tani do t'i japim interpretimin përpara mbretit. Ti o mbret, je mbreti i mbretërve sepse Perëndia i qiellit të ka dhënë mbretërinë, pushtetin, forcën dhe lavdin. Nga do që të banojnë bijtë e njerëzve, kafshët e fushës dhe shpendët e qiellit, ai ka lënë në duart e tua dhe të ka bërë të sundosh mbi të gjithë ata. Ti je koka e artë. Mbas teje do të dalë një mbretëri tjetër më e vogël, më e ulët nga jotja. Pastaj një mbretëri tjetër prej bronzi që do të sundoj mbi gjithë dheun. Mbretëria e katërt do të jetë e fortë si hekuri, sepse hekuri copton dhe thërmon çdo gjë. Ashtu si hekuri që copton, kjo mbretëri do të coptoj dhe do të thërmoj tër këto mbretëri, si që pe këmbët dhe gishtërinjt ishin pjesërisht prej argjile, poçari, dhe pjesërisht prej hekuj. Kështu kjo mbretëri do të ndahet. Me gjitha të, ajo do të ketë fortësinë e hekurit, sepse ti ke par hekurin të përzier me argjil të but. Haleluja! Dhe kështu, si gishtrinjt e këmbëve ishin pjesërisht prej hekurit dhe pjesërisht prej argjile, kështu ajo mbretëri do të jetë pjesërisht e fortë dhe pjesërisht e brisht. Si që pe hekurin të përzier me argjilën e but, ata do të përzihen nga fara njerëzore, por nuk do të bashkohen njeri me tjetrin, pikërisht ashtu si hekuri nuk amalgamohet me argjilën. Në kohën e këtyre mbretërve, Perëndia i qiellit do të nxjerrë një mbretëri që nuk do të shkatërrohet kurrë. Kjo mbretëri nuk do t'i lihet një populli tjetër, por do të coptoj dhe do të azgjesoj tër këto mbretëri dhe do të ekzistoj për jetë. Pikërisht, ashtu si që pe gjurin të shkëputet nga mali, jo nga dora e njeriut, për të coptuar hekurin, bronzin, argjilën, argjendin dhe arin, Perëndia i madh i ka bërë të njohur mbretit atë që ka për të ndodhur deri që ka për të ndodhur tani e tutje. Ëndra është e vërtet dhe interpretimi i saj është i sigurt. Atëherë mbreti, po, motër Miranda, atëherë mbreti Nebukadestar ra me fytyrë dhe ra përmbys para Danielit, pastaj urdhëroi
që t'i paraqitin një ofertë dhe Temian. Mbreti i foli Danielit dhe tha, në të vërtet, Perëndia juaj është Perëndia i Perëndive, sepse ti ke mundur të zbulosh këtë sekret. Atëherë mbreti e bëri Danielin të madh, i dha dhurata të shumta dhe të mëdha, e bëri qeveritar të të gjithë krahinës e Babilonis dhe kreun më të lartë të gjithë të diturve të Babilonis. Përveç kësaj, me kërkesë të Danielit, mbreti vuri në krye të administratës së krahinës së Babilonis, Shadrakun, Meshakun dhe Abednegon. Danieli përkundrazi mbretin në oborrin e mbretit. Haleluja, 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 Perëndie dashur, nuk duhet të adhurojmë asnjë lloj gjëje tjetër, vetëm Zotin e gjallë që ne kemi, sepse ai është mbreti ynë, ai është Zoti ynë. Le të lutemi të gjithë për Mirandën, se që nga smur në një frymë o ati dashur vim për para teje të sjellim motër Mirandën, o Zot, për para kryqit tënd, o Zot, te këmbët e kryqit tënd, o Perëndi, si flit të gjallë këtë motër të bekuar, o Zot. Ne lutemi, Perëndi, çdo dhimbje trupi, çdo sëmundje që kërkon të hy tek Miranda, ne e shfuqizojmë, e shkatërrojmë tani me fuqinë tënde, o Jezus, me fuqinë tënde, o Zot. Ne lutemi, Perëndi, dhe shpallim gjakun tënd në trupin e Mirandës tani, Perëndi, tani, dhe i themi largohu dhe pastroje komplet trupin e Mirandës, dhe ne marim shërim të plot, shërim 100% në emrin e Krishtit Jezus. Në emrin e Krishtit Jezus. Faleminderit o Atë. Faleminderit o Atë që ti na jep shërimin. Faleminderit që ti na dëgjon lutjet tona, Zot. Faleminderit, Perëndi e shenjtë. Faleminderit o Zot. Merr kontroll trupin dhe mendjen e Mirandës. Tani, Perëndi e shenjtë. Tani o Zot. Gjaku yt është i vyer, Perëndi e shenjtë. Gjaku yt që ti derdhe dhe për Mirandën, o Zot. Çdo dhimbje trupi, çdo dhimbje çfarë ka temperaturë, ne i gozhdojmë te kryqi jot. I gozhdojmë sepse ti u kryqëzove dhe i morë të gjitha. Në emrin e Krishtit Jezus, unë them po dhe amen. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, ati dashur, ti e gjallë dhe veprues. Amen, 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 amen. Zoti është i gjallë, Zoti është veprues. Motra dhe vëllezër, kjo ishte fjala për sot. Zoti ju bekoft, me fuqin e ti ju shoqëroft, ju mbajt në dorën e ti. Zoti është i gjallë. Mirë mëngjes, bona, kodra, e bekuar e Perëndis, Zoti të bekoft fuqishëm. Ju bekoj në emrin e Krishtit, ju dua me dashurinë e Krishtit, Zoti ju bekoft fuqishëm, Zoti ju mbajt në krahët e tij dhe paçi një ditë të bekuar me Zotin ton. Mirë mëngjes se bekuar Liliana, Zoti të bekoft fuqishëm. Bashk miru takofshim të premten në mëngjes. Zoti ju bekoft dhe paçi një javë të bekuar me Zotin ton, mbauni fort tek dora e ti. Zoti ju bekoft, miru pafshim, kalofshim mirë.